Ushqimi shëndetshëm nuk është gjithmonë i shijshëm, por kur vjen puna tek bananet, bëhet përjashtim. Bright Sad ka të lësuar disa arsye pse duhet të konsumoni 2 banane në ditë. Kjo për arsye pasi ndikojnë pozitivisht në shëndetin tuaj. Bananet reduktojnë presionin e lartë të gjakut. Janë të pasura me fibra, duke bërë që të mos ndiheni të uritur. Gjithashtu ato përmban një lloj nisështeje, e cila redukton oreksin dhe ju ndalon që të fitoni peshë. Siç dihet, anemia shkakton lodhje, zbehje dhe probleme me frymëmarrjen. Mirpo bananet përmbajnë shumë hekur dhe vitamin B6, duke nxitur prodhimin e hekurit dhe rregullimin e nivelit të glukozës në gjak. E kështu, edhe ju do të shpëtoni nga anemia. Bananet janë lehtësisht të tretshme dhe me anë të tyre përmirësohet sistemi tretës. Po ashtu bananet përmirësojnë humorin tuaj. Ato përmbajnë triptofan, i nevojshëm për trupin ton. Potasiumi i gjendur tek bananet do të mbrojë muskujt tuaj nga dhimbjet. Ndërkohë, karbohidratet do të mundësojnë energjinë për një stërvitje të vështirë.